Do të flasim për një institucion shumë të rëndësishëm si kurse është ILTKP-ja, do të flasim për investime strategjike, por edhe një debat mjaft të rëndësishëm që ka angazhuar edhe strukturat, le të themi, qeverisë, ministrat, deputetët, skema e pensioneve, pra përveç të bërit opozit, duket se çështja e pensionistëve, mënyra se si trajtohen ata, janë një target edhe nga qeveria. Gjitha këto, unë do t'i trajtoj me Pano Sokon, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Më lejo që ta nisë të bashkëbisedim së bashku, Pano, me këtë institucion, me ILTKP-in. Kolege e unë Lexama ka qenë në fillim të kësaj jave dhe nisur nga një situat apo analizë, raport, gjetje, të dhëna, të cilët i ka bërë publike edhe në rrjetet sociale, ne ngritëm pikpyetje për mënyrën se si funksionojnë pra institucionet të tilla. Jo se nuk kishim patur më herët pra pikpyetje ose nuk e kemi analizuar, por ky ka qenë një veprim konkret në fakt që e ka bërë publik kolegja jonë Ola Xhama. Ndërkohë, unë zëta që ta vijoj në fakt, ta vijoj edhe në javën që vjen, qoftë në përfaqësues me kolegët tanë gazetarë, të cilët për hir të emisioneve të punës, të kronikës, të ekonomisë, duan që të marrin informacione dhe që siç duket, nuk është e mundur një gjë e tillë. Vetë Pano, si e ke parë, si e shikon këtë institucion? Po, nëse nuk jep informacion, kush është qëllimi i të gjithë institucionit? Sepse qëllimi i institucionit të ILTKP-së është publikimi, bërja publike e të gjithë informacioneve në lidhje me të dhënat pasurore që kanë persona subjekt i deklarimit të pasurisë, që janë, le të themi, zyrtarë të lartë të qeverisë, deputet, ministra e tjerë e tjerë, të cilët kanë një detyrim ligjor për të bërë publik pasurinë e tyre. Dhe mënyrën se si pasuria e tyre zhvillohet në vit pas viti kur ata janë në funksionin publik. Tani, nëse këtu, edhe ky që është misioni parësor i ILTKP-së, bërja publike, apo hartimi një platforme, ndërtimi një platforme e cila do të kishte mundësi një aksesim të plot nga ana e qytetarëve, pa pasur mundësi as për t'i kërkuar informacion fare. Do të ishin të plota, do të ishin publike, sepse prandaj është ndërtuar ILTKP-ja. Nëse do të ishte për kontrol, do të ishte një deg ose e prokurorisë ose e kontrollit lartë shtetit. S'kemi pse ndërtojmë në inspektoriat. Nëse do ishte thjesht për të bërë kontrollin e pasurive. Pra ndërtonim në një formë dege ose tek pra ndërtonim një administrativ tek kontrolli lartë shtetit apo edhe një në pranë le të themi pushtetit gjyqësor i cili do të merre me kontrollin e pasurive. Misioni i LDKP-s ka qenë merri të dhënat e pasurisë së këtyre të këtyre individve, pra atyre që janë funksionarë të lartë publik, dhe bëj publike, sepse kjo është ideja. Tani, nëse ILTKP-ja nuk realizon këtë që është misioni pari saj, parësori fare, për qa është ILTKP-ja? Qa po bënë? Sepse që të bëj kontrole, të ja bëj prokuroris, prokuroria i bën vetë kontrole, s'ka nevojë fare. Pra, në qofë se është thjesht çështja e kontrolit, jo, nuk është çështja e kontrolit. Po duke qenë se do duhet bëhet publike, ky është misioni parësor i ILTKP-së, sepse transparenca ka qenë arsyeja pse e ndërtuam. Pra kur e ndërtuam sepse na duhet transparencë për pasuritë private të personazheve politik apo personazheve publik me funksione publike të larta. Këta si duhet e kanë marrë përtej pushtetin që kanë dhe kanë vendosur që mos bëjnë transparencë. Për çfarë? Çfarë fshehin? Çfarë duan të fshehin? Pse nuk bëhet transparencë? Çfarë janë këto edhe këta te këto porositë që po dalin tani në përgjimet e prokurorisë, ë? Janë edhe këta pjesë e këtyre porosive. Jo mos bë transparencë këto, jo mos bë transparencë, jo mos ta marrin vesh, mos ta marrin vesh atë. Pra po bëhen pal, duke ju fshehur të dhënat. Sepse kjo e ngarkon me përgjegjësi direkte institucionin. Vetë institucionin. Po bëheni pal për të mos fshehur për të fshehur të dhënat. Dhe natyrisht ky është një zhvillim shumë shqetësues. I cili do na vënë pikpyetje parimisht praktikisht në radhë të parë do vë për drejtimin e institucionit dhe më pas pasaj edhe për filozofinë apo logjikën funksionale të institucionit. Pra, drejtimi i institucionit pikë së pari, sepse sot po shkelet një ligje tjerë e tjerë, që është ligji bazë funksionale i LDKP-së, dhe dyta është edhe për filozofinë e këtij institucioni, mos nuk ta duhet fare LDKP-ja. Hajde ta çojmë tek prokuroria. Pra hajde ta çojmë tek kontrolli i lartë shtetit. Pra ta fusim nën
në suazën e kontrolit nga shteti, që të ketë edhe kontrolin e institucioneve, po edhe kontrolin e personazheve. A mund bëhet nëpërmjet teknologjisë, ishte një propozim që është bërë në fakt. Hiqen paralele me sistemin e tatimeve, pra që janë, është teknologjia që funksionon, evidenton kur janë raste të dyshimta, pastaj krijon një plan pune dhe e verifikon. Nuk e di nëse ke hyrë tek portali për shkak ose ke patur kontakte që të kërkosh një informacion për subjekte të caktuara, se kolegët si kishte ndodhur që edhe ishin njoftuar, jo që s'kishte marrë informacion në kohë, po edhe kishin njoftuar subjektin që filani po kërkon. Po kërkon nga ti. Po. Jo, domethënë ideja është ashtu. Patjetër që një zgjidhje do të ishte teknologjizimi. Pra, duke qenë se nëse ne vendosim që të ndajmë pjesën e bërjes publike me pjesën e auditit, sepse do janë dy procese të ndryshme, pa. Pra auditimi i deklaratave është një dhe bërja publike deklaratave është një gjë tjetër. Pjesën e bërjes publike deklaratave ne mund ta zgjidhim edhe teknologjikisht. Pra ndërtojmë një sistem i cili aplodohet nga subjektet, pra çdo subjekt ka një llogaritë vetëm i cili aplodon dhe të dhënat e aploduara e ngarkuara në sistem nga subjektet bëhen publike. Për këtë s'ka nevojë për njerëz. Pra një sistem kompjuterik shumë i thjeshtë, një adresë ku njerëzit mund të shkojnë dhe të aksesojnë dhe të shikojnë sa le ka ministri. Jo me kërkesë. Duhet jenë transparente. Po transparente. Ne për këtë e bëjmë. Pra pse ja u kërkon ti pasurinë atyre? Pra kush është arsyeja që i kërkon pasurinë, nuk them, le të themi drejtorit të ujësjellësit. Apo drejtorit të, nuk e di, një drejtorit lart në ministri. Po çfarë ja kërkon pasurinë ti? Ti ja kërkon pasurinë për ta bërë publike. Pra të jetë në sy të për transparencë. Sepse nëse vjet apo zvjet ai, është tjetër gjë fare. Kjo është gjë komplet tjetër, sepse akti penal e heton prokuroria. Por ti nëpërmjet kësaj, nëpërmjet bërjes transparente të kësaj, je le të themi, je i hapur me publikun për të parë dhe publiku, pra për të qenë në sy të publikut, sepse në fund fare është publiku ai që është i interesuar për të parë se kush është pasuria e këtyre dhjetarëve. Në këtë institucion që është institucion që raporton fakte edhe në organet më të larta, në komisione edhe në parlament. Nuk ka edhe reformën drejtësisë, në reformën drejtësisë ka një rol shumë. Pra me qëllime të caktuara që të kalojnë në si të zyrtarët e lartë për ta thjeshtuar çfarë parash kanë ata dhe çfarë pasurie kanë ata. Pra apo se me para bëhet pasuria, pastaj. Mirë, po, sot që ne flasim, a mund të themi që ka dështuar funksioni duke e parë në raport me ato materiale të cilat i çon në institucionet e tjera të drejtësisë që me cilët ka për detyrë të bashkëpunojë me prokurorinë, sepse ne i referojmë kontrollit lart shtetit. Dhe të paktën si opinion publik në perceptimin ton, ka indicie, ka dhe procese të cilat kanë nisur nga KLSH-ja, nga kontrolli i lart i shtetit. Po ku është ky institucion? I LDKP-ja. Po, lind pyetja, a po prek dështimin, do jo, është... Shiko, unë po them që të gjitha këto hetime pasurore, që po ndodhin, dhe që zbulohen nga prokuroria, në fakt, çdo hetim pasuror i pa plotësuar, apo i zbuluar nga prokuroria rishtas pas ILDKP-is, tregon për një mungesë eficiencë në punën e ILDKP-is. Pra, në momentin që nuk ka një sepse qëllimi i punës i LDKP-s ishte të kontrollojë deklaratat e pasurive. Pra çdo deklaratë që publikohet ose që shkon në LDKP-i duhet kontrollohet, pra duhet hetohet nga institucioni. Ky është tagri që ka institucioni. Tashmë po flasim për pjesën e hetimit. Pra në çdo dhe në një moment kur prokuroria gjen parregullsi në vijën pasurore të një subjekti të caktuar, do të thotë që ILDKP-ja nuk e ka bërë punën. Pra, puna duhet thelluar dhe duhet thelluar për procesin e kontrollit pasurive pa vajtur gjërat e prokuroria. Duhet bërë që në fillim. Duhet bërë nga ky institucion. Por duket se unë nuk kam parë që të ketë pasur subjekte të cilët jenë denoncuar në SPAK, kryesisht në SPAK, sepse ato janë subjekte kryesore, por edhe në prokurori nga ana e ILDKP-s. Të cilët më pas të kenë rezultuar në një vendim të formës së pretë të gjykatës së apelit. Pra, që ka çedenca ka puna. Duhet parë kush është pjesa e strukturës së funksionit dhe kush është pjesa e administrimit, kush e ka fajin. Pra, sa pjesë të fajit ka struktura e funksionit dhe sa pjesë të fajit ka administrimi i institucionit. Sepse këto të dyja, patjetër që do të kenë
problemet e tyre, por besoj se çështja e administrimit është problemi kryesor. Pra çështja e drejtimit të institucionit është problemi kryesor. Ndërkohë, lejo të ndalem edhe në një çështje tjetër, do të të dashojmë edhe hap pas hapi, mënyrën se si funksionon ky institucion i rëndësishëm, por kam vendosur që sot trajtoj edhe çështje tjetër që është e ndjeshme dhe që në fakt na erdhi në vëmendje me rastin e Ilir Metës, por që nuk është një gjë e re. Çfarë vumre tek dosja e Ilir Metës, cila u bë dhe publike, nuk po merrem me anën doli s'doli, pse doli, si doli dosja, po po merrem me atë pjesë që ju si nisma thurje keni kërkuar anulimin e ligjeve që janë sponsorizuar nga biznesmenët, nga oligarkët, e thënë ndryshe ato që mund të kenë hije dyshimi se janë bërë me influenca që vinë pra për interesat caktuar dhe që mund të kenë fije korrupsioni, jo lobing, se të dyja këto ndahen në një fishë shumë të hollë. Pra, çështja e lobimit me çështjen e lobimit në Republikën e Shqipërisë nuk është i lishëm. Që do të thotë edhe këtu, domethënë lobimi vetëm që ne njohim është korrupsioni. Okej. Okay, pra, domethënë lobimi ka fuqi ligjore vetëm në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ata e kanë legalizuar në një format. Në Senat. Në një vit të qartë, të kufizuar qartë, domethënë për para që quhen lobim. Oh. Ata e kanë të ndërtuar, e kanë pjesë të legislacionit, ne nuk e njohim të. Tani, çfarë keni? Jo, faleminderit që më sjell në vëmendje, se do unë në kuadrin të analizës këtu e kam, ndoshta mund të një përpjekje që ta zbusim atë se çfarë ka ndodhur. Jo, pse? Po si ti? Ne ta mbajmë tonin natyrë. Jo, tash kujt po i referohem unë? Se ju tonin e quat në atje ku kërkohet vendimarrja, dje ju tha doli nga dosja, në dosje mësuam këtë, investitor strategjik në mos gaboj dhe po, disa të tjera që i kish... Ligji për servitutin minjera, po. Po, tani ja ku e kam... Po sepse kjo është, shiko, qa ndodhë në Shqipëri? Ja ta marim shumë thjeshtë, për ta kuptu të gjithë. Po, se, po për shumë ta... Kush është problemi që ka kjo gjëja? Dje, kur përmëndja këtë gjëmë, unë kujtua një detaj shumë rëndësishëm. Dhe me thënë, kryeministri para një dy javësh, doli dhe me shumë kompozitet, tha që shiko tha, ekonomia shqiptare, tha, nga viti 2013 deri më sot, tha, është dyfishuar. Dhe ka drejt. Pra, në vitin 2013, ne kemi pas një GDP dikute 12.5 miliard euro. Sot që plasim, e kemi dikute 25.6 miliard euro. Me kursin e ri duhet tjetë dhe 27 ndoshta, mos ga bëjnë. Tani, që ndodhë? Është rritur kjo ekonomia me dyfish. Këto para, kush i ka marrë? Sepse nëse i shkojmë logjikës së drejtë, ekonomia është rritur dyfish. Edhe buxheti është rritur dyfish. Atëherë? Jo. Buxheti është rritur dyfish. Tani kur rritet buxheti dyfish, duhet të gjithë komponentet e buxhetit të dyfishohen. Pra, kishim 3.5 miliardë euro buxhet, kemi 7 miliardë euro buxhet sot, i bie që është dyfishuar, do të thotë që edhe pensionet duhet të ishin dyfishuar. Po. Komponentë të buxhetit to. Por me që ekonomia është dyfishuar dhe pagat tona do duhet të ishin dyfishuar. Do të thotë që edhe pagat, edhe pagesat për invalidët do duhet të ishin dyfishuar. Dhe investimet publike do duhet të ishin dyfishuar gjitha këto. Çfarë ndodh? Nëse ti fuzon analizën e buxhetit, pra kjo ekonomia që është dyfishuar, e buxheti që është dyfishuar, ku kanë shvajt komponentet, ti shikon që pensionet janë rritë me 23-25%. Një sekond. Se këtu është e gjitha për të kuptuar se pse vajtëm ne aty dje. Pensionet nuk janë dyfishuar, janë rritur vetëm 23%, 25% në mesatare. 25% pensionet, 40% pagat. Po kush i ka marrë këto lekë të tjera? Se do duhet ishin dyfishuar, ë? Nuk janë dyfishuar. Kush i ka marrë? Ah, bravo. Këto lekë tani janë përdorur. Janë marrë nga një grusht i vogël njerëzish. Kjo gjithë kjo rritje ekonomike, pjesa më e madhe e kësaj rritje ekonomike që thot kryeministri, është marrë nga një grusht i vogël njerëzish që ne në të përditshmen tonë quajmë oligark. Si marrin ata? Do pyesi qytetari. Çfarë të shkojmë me teste banka ata edhe vjedhin lekët e ikin? Jo. U vjedhin lekët banka ata. Ata nëpërmjet ligjeve që porosisin dhe paguajn, i marrin me ligj. Dhe ato që ne kishim përmendur dje aty, janë një sër ligjesh, pra një grup ligjesh, të cilat kanë ndihmuar këta oligarkë që të marrin pjesën më të madhe. Konkretisht, ju nisët nga dosja Meta ku dilte dalin ligji servitut, sepse doli aty. Tek dosja dilte që Zamir Mane kishte porositur Ilir Metën, pra kishte edhe një vil Ilir Metës për t'i ndryshuar një ligj në parlament. Se tani është vërtetuar kjo puna e vilës, po
unë po e tha prokuroria, unë mua mjep gjithë tagrin për ta thonë, për ta folur. Po e tha prokuroria, se aty e në vetëm që diskutime, nëse Dima e ka marrë, se ka marrë, që shka ndodhë me vilin. Shkruan dhe tek njoftimi prokurorisë, e shkruan dhe të pasë, dhe Zeza Mbitbardh, që Ilir Meta, me biznesmenin Samir Mane, kam pasur mardhonje, sepse Samir Mane ka porositu një ndryshim ligji për servitutin minjera, Ilir Meta ja ka marrë për sipër, dhe në këmbimi ka dhënë një vilë. Që cila më pas është prishur, do me thënë, le temi që nuk a ecur biznesin, do me thënë, nuk është realizuar gjithë transakcionin në fund fare, po jam bëca pagesa, këto pagesa janë këtu në brafsh, po s'ka rëndësi. Por marrëdhënia e parë, fillesa ka qënë kjo. E kuptoj. Ti më ndrysho ligjin, unë do t'ja bivil. Tani, këtë ligj, dhe këto ligje... Po, që mund të jenë bërë. A, bra, jo mund të jenë bërë, më. Kemi tjetër, më, ligji fusha, për teatrin. Po, a, o, bë me emër dhe mbi emër, më. Po. Tani, si me ndonë ti kjo ligj, qa bën? Kjo të merë atë pjesë të pasurisë time dhe tënde, ne e fushës. A e bën këtë? Pra, ligji privatizator strategjik, qa bën? Na merë neve gjithë tokat më të mira që kemi ne. Dhe ja jep 20 vetave. Gjithë tokat më të mira, Bregdet, Tiranë, në Malore, etj. Dhe ja jep atyre. Po pse duhet me ligj? Mos ka gar? Kapitalizmi zonjë funksionon me gar. Pra, është jemi të gjithë të lirë. Është kjo pjesa e tokës su? Po, më sillni projektet. 100 projekte, 1000 projekte. Kush është ky që do ta marrë, do të destinojë që në fillim, të thotë do marrë Aida. Kush është Aida? Pse duhet ta marrë Aida? Gar molla. Të gjithë molla. 1000 veta, futuni në gar, kush ka projekte më të mirë? Hapat, ju e bët një hap dje. Çfarë duhet që kjo gjëja të shkojë tek synimet që ju keni? Patjetër, ne do ndërtojmë, do ndërtojmë një paketë që do quhet paketa anti-oligarki. E cila do të përfshijë ndryshime në 5 ligje që ne përmendëm. Dje, ndryshime në 5 ligje, dhe 5 ligje të tjera propozuese, pra shtesa, të cilat do të mundsojnë që ato lekët që ne kemi na shritur ekonomia, ti ndajmë të gjithë. Pra jo në konkurrencë. Jo ajo që kemi përmendur shpesh shembulli i pulave, nga 10 pula që ne kemi fituar si shoqëri, si komb, si shtet për këto 10 vjet, 9 i kanë ngrënë Rama me Zamirin, me Çet Kastratin e me biznesmen tjerë, ku diun çfarë se s'po vinë në mendje emra. Pra 9 i kanë ngrënë këta bashkë me politikanët dhe njëna e kanë lënë 2 milionë gjysmë njerëz. Pra tani këto ligje do të bëjnë të mundur që, jo morla, fituam 10 pula ne, po ne të gjithë bashkë ndajmë 10 pula. Sa na bie për pjesë? Po, jo, e kuptoj këto unë si logjik, po ideja është që se si mund të materializohet kjo dhe sa mund të maksimizohet kjo, ose a ka ose jo... Qiko, kjo funksionon me ligje, pra, dhe temi që... Edhe, pra, po ligjet, kush i bën? Edhe struktura oligarkike është e tillë sepse ligje ka favorizuar për qënë e tillë. Dhe strukturat oligarkike ngrihen dhe bien me ligj. Pra në qoftë se rrëzohet ligji, bie dhe struktura. Kush do e bëj këtë pra? A pra. Ne do të çojmë propozim parlament. Po. Këtë dëgjova unë dje shumë e vëmendshme. Nëse parlamenti nuk e merr parasysh, po, nëse parlamenti në pas zgjedhjeve të tjera ne besojmë fort që ne do të jemi parlament, ajo do të jetë deviza jonë parlament. Ndryshimi atyre ligjeve që përmendëm aty dhe propozimi ligjeve të reja. Pra nuk diskutohet, sepse që ka ardhur koha që në këtë vend, kjo marrëzia e madhe që ndodhë që këtu të pasurit bëhen vetëm të pasur, vetëm pa ultra pasurohen, nësa të varfrit ultra varfërohen, kjo do të marrë fund. Ano, më lejo të shkoj me reklama, por nuk do të largohesh, sepse do të ndalim pak e çështja e pensioneve, ti ke pas merak vetë, e ke ndjekur, e një mirë, unë tashon e një këndvështrim tjetër të kënë zitimi që ministra, deputet, janë angazhuar vetë kërë ministri, i kanë përbalë, duke sikur, ajo është e pjesa e Luanit për vota, po e diskutojmë pas pak. Mirë, rikthehem së bashku me Pano Sokon. Pano, do të e që këtëherë në fakt ndalesha pak tek target i politikës, kështu po e quaj, pensionistët. Unë thash pak më parë që ndoshta janë pjesë e Luanit. E ti pse e thash këtë? Sepse ishte Partia e Lirisë e cila e nisi fillimisht me disa tryeza me ekspertët më të mirë dhe na dha sinjalin që këto do të ishin targetit dhe do të jenë ndoshta pavarësisht çfarë ka ndodhur, ata do të vazhdojnë aksionin politik, do ta maksimizojnë besoj votën, kështu na kanë deklaruar. Është tjetër çështje kjo. Dhe e kanë pikën e tyre më të fortë politike. Nga ana tjetër, ne sot që flasim, shohim që kryeministri Edi Rama dhe ministra dhe deputet janë fokusuar pikërisht tek çështja e pensioneve. Mati pati edhe deklarata ku u tha që ndoshta
bizneset janë ato që janë fajtore, ose ata fëmijët e tyre të cilët nuk i kanë raporte shumë të mira me strukturat, me siguracione, me sigurimet. Dhe duke se ka marrë për masa të jashtëzakonshme dhe target në një mënyrë, apo në një tjetër është pikërisht tek kjo stres e shoqërisë tonë për cilën ne kemi diskutuar, kemi folur, ju e keni quajtur tallje, mënyra se si e trajtojmë, e krahasojmë pensionin mujor me vende tjera të rajonit, ndërkohë që vetë jemi shumë hapa para për shkuar në familjen e madhe bashkimit evropian, nëse e krahasim me Kosovën për shembull, që s'ka edhe hapa. Tani çfarë po ndodh pano? Jemi të fundit. Jemi të fundit për nga pensioni. Shikoj, ne kemi pensioni është koncept për ta kuptuar se kush është shqetësimi. Ne jemi një vend i cili aderojmë bashkimin evropian, vend kandidat etj etj standarde duhet të jetë bashkimit evropian. Nuk mund të jesh një vend me standardet e vendit bashkimit evropian në momentin kur gati 1/4 e popullsisë ose rreth 50% 40% e popullsisë aktive, pra popullsisë së rritur, jo fëmijë, jetojnë sot nën minimum, gati nën minimumin jetik. Po. Çfarë do thotë kjo? Do thotë që ne punojmë dhe vetëm hambu. Në Republikën e Shqipërisë është llogaritur, është llogaritur minimumi. Ka familje që nuk e shtyn dot as muajin, po. Po, është llogaritur minimumi jetik në Republikën e Shqipërisë. Avokati i popullit në mënyrë jo zyrtare, pra jo nëpërmjet ligjit për minimumin jetik, sepse nuk e kemi miratuar, do flas pak më vonë pse nuk e miratojmë në ligj për minimumin jetik. Po, kërkojnë në fakt po. Nëpërmjet le të themi strukturat veta, avokati i popullit bën një vlerësim të periodik të minimumit jetik në Shqipëri. Sa është minimumi jetik në Republikën e Shqipërisë? Dhe për vitin 2023, minimumi jetik ishte diku tek rreth $220 për frym. Çka do të thotë kjo? Kjo do të thotë që për të përballuar nevojat bazike që ka një individ për të jetuar, do t'i duheshin minimalisht $220. Tani, duke ditur këtë të dhënë, ne i referohemi, i kthehemi çështjes pensioneve dhe themi dhe shikojmë se pse është ky sensitive. Sot që flasim, niveli mesatar i pensionit në qytet është diku tek 18.000 e, në mos gaboj, diku tek 18.800 lekë do të jetë pas indeksimit të fundit të pensionit. Çka do thotë që është 80% e minimumit jetik. Pra, niveli i pensionit mesatar në qytet, që është gati 60% e pensioneve. Pensioni mesatar është vetëm 80% e minimumit jetik. Nuk ka kapur nivelin bazë minimal të minimumit jetik. Pra, ne ju japim pensionistëve aq lek sa që nuk u asigurojmë dot mbijetesën për një muaj. 188.000. Po, pse garon politika tani? Dhe çfarë po na thot kryeministri? Nga krahu tjetër, situata është më dramatike me pensionin në fshat. Pensioni në fshat sot është 11.000 lekë të reja. Po jo, dhe që marrin 10.000 lekë të vjetra, 110.000. Po, mesatari është 11.000 lekë, po fillon që nga 7.000 lekë. Pra, është 70.000 lekë të vjetra në muaj. Po, dhe 90. Po, nga 70 fillon, jo ka qenë mesatari 90. Nga 70 fillon, shkon deri në 13.000 lekë, 130.000 lekë, mesatarja e pagesave është diku tek 110.000 lekë të vjetra në muaj për formën të vjetra. Kjo është sa gjysma e minimumit jetik. Pra, nuk jemi mas në kufi të varfërisë, ju jemi poshtë fare. Pa. Tani, që ka ndodhur? Sa herë që vinë zgjedhjet, normalisht njerëzit kujtojnë që s'kam bërë. Më kujtojnë se qeveria në këtë rast. Ka vjedhur sa ka vjedhur më këto 4 vjetë. Po. Nëse tani vjen momenti i dhënjes llogari. Sepse ato që tham pak më parë, kur me lekët zotri, i merr që t'ia shpërndash njerëzve në forma të ndryshme, nëpërmjet pagave, pensioneve, investimeve etj etj. Por qëllimi është që lekët që ti merr në buxhet shtetit janë për t'u vajtur njerëzve. Vin tani momenti zgjedhjeve dhe shikojmë, ore ç'a grope kemi lënë? Gropa më e madhe e mos vëmendjes së qeverisë, e mos çarjes së kokës, sepse problemi i qeverisë ka qenë që nuk e ka çarë kokën për ta, kaj është çështja e pensioneve. Dhe del sot, fillon sot një fushatë të tërë për të justifikuar pensionistët sepse pse s'ka ndodhur kjo. Dhe ju gjen nga 1 milion arsye, kështu justifikime, thotë, nuk na paguajnë këta, nuk na bëjnë këta, kemi evazion fiskal, jo unë dua të arrisë pensionin, se kush është ai kryeministi që s'do të arrisë pensionin, jo po e kam fajnë, se kalon e absurde të tila, e kam fajnë fëmijët tuaj, ju thotë, se fëmijët tuaj nuk paguajnë sigurime, dhe ja japin lekët juve dhe juve më vetë pensionin vogël. Dhe me thënë, sa nonsense, të shoqëruar akshu me nota poetike, romantike,
të cila dikat vetat kryeministri, vetëm për të justifikuar faktin se pse në pikun e inflacionit, pensionet rritën me 4500 lek, të vjetra, me 2 buk e 3 domate. Ka që rritën pensionet? 4500 lek në muaj, 2 buk, 3 domate. Tani, e gjitha kjo, a do dojë një mea culpa, pra të filloj të shtrije tani se erdhën zgjedhjet. Janë 705.000 pensionist aktiv sot. 705.000. E kuptoni që apë? Shku që e gjithë kjo fushata, po. Nuk është se ju ha barku kryeministrit. Për pensionistët, ju ha barku për votën e pensionistëve. Dhe fillon këtë fushatën tani me justifikime dhe me premtime. Ta shikoni ju që do bëhet e tjeri. Ka 12 vjetë në pushtet, zotria. 12 vjetë në pushtet. Thot, ta shikoni ju që do bëhet e të ardhmen, se ne bëm ca gjëra që po të kishin bërë ata të tjerët. Qa gjëra shka bërë kjo që s'kam bërë të tjerët? Kush ishte gjëja që ka bërë kjo? Qa ka bërë kjo? Përveç se ka mbledh lek. Kush është gjëja që ka bërë kjo që e pengon dhe këtë që të rriste pensionet? Ajo gjëja që duhet e kishin bërë ata të tjerët. Kush e ka penguar të që te buxheti shtetit, zotri, kur të vi momenti hartimi buxheti shtetit, në çdo vit, të shkruaj aty që rritja e pensioneve do jetë 10%, 20%, dhe lekët e PPP-ve, nuk do jetë 140 milion dolar në vit, lekët që paguajnë për dëmin që shkaktojmë nga gjyqet, nuk do jetë 200 milion dolar, pra, kush e ka penguar të, qa që ka kjo gjëja që duhet të kishim për të tjerët, që e pas ka bërë kjo dhe kjo e kishte penguar të që të rritë pensionet. E kuptoni, është e gjitha retorik boshe. Është e gjitha retorik boshe për t'ju mbushur mendjen e këtyre se erdhën zgjedhjet. Ata janë 700.000. Dhe këy mendojnë që shiko, e kemi pasur këta, kështu që hajde t'ju themi na gënjeshtër se këta pra do t'i kemi. Ky është problemi që ka shtresa e pensionistëve. Shtresa e pensionistëve ka problemi sot sepse merret for granted që në anglisht ose merret emirqen. Po pra. Vota e tyre merret emirqen. Si duhet fare kryeministit të lodhë 4 vjetë. Ja, bën 3 takime të tila, një javë, ju kushton këtyre, ju thot, na falni, e do bëjm namin, e do bëjm këtë, e do bëjm atë, e kam fajn ata, e ka fajn Saliu, thot, që s'kam rritur unë pensionë. Më kupton? Tani, e gjen ky Saliu, se Saliu shkret ka ikur tani, është aty në katet, dhe gjen Saliu në këtë tani, e vendosi ja usilët prap Saliu në aty. Ata e Saliu në hoqim e vot. Dojtësia ka heqin nga rruga, këj prap ja usilët tyre tani. Më kupton? Se s'ka, se nuk jeton dot pas Saliut. Dhe ju thotë ka fajin Saliut pse sikur kanë rritur unë pensionet. Më kupton? Ka menaxhuar zotria vetëm këtë vit ka menaxhuar 7 miliard dollar. Buxhet, 7 miliard dollar buxhet ka menaxhuar. Pra, pano, dy janë pikat kryesore. E para një çështje e pensionistëve dhe vrapi për të marrë votat e emigrantëve, se është kjo çështje. Kjo është kryesore. Pra, tani pensionistët ky po i trajton ashtu sikundër ai mendon se duhet trajtoj një vot që është e sigurt, pra sa njerëz që i ka pasur votues, po ndoshta janë lëkundur pak sepse mund të ketë mbet qefi nga rritja qesharake që ka bërë 4.1% që ju dha. Se normalisht ata e kuptojnë, ata e shohin, ti s'mund të rrisësh pensionin me 7000 lekë tani që ka vajtur inflacioni ku të fiu. Inflacioni ka ikur, ti i thua atyre do marrë 7000 lekë, çfarë do bleje me 7000 lekë? E ndërkohë nga krau tjetër, se mos harroj edhe këtu, ju ha merr ilaçet e shtrenjta, ja u heq nga skema e rimbursimit. Ishte një zonjë që kam takuar para 2 ditësh, kisha një ilaç tha që më kushtonte 17000 lekë, ma hoqi atë ilaçin që kushtonte 17000 lekë dhe më rriti pensionin nga skema e rimbursimit, pra do duhet ta paguaj 17000 lekë ilaçin dhe më rriti pensionin me 5500 lekë. Megjithatë, për dalën pas pano dhe për parë edhe zhvillimet e tjera se si do të shkojë kjo fushatë, se mua më duket më shumë se çështja e pensionistëve është çështje e fushatës, është çështje e target grupit për të maksimizuar votat, se jo pa qëllim e thash dhe këtë pjesën që kryeministri ka ture të cilat shkojnë paralel me punën që duhet bëhet këtu në institucionet e menaxhimit të zgjedhjeve, që është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve Rregullatori, vota e migrantëve dhe nga ana tjetër se si po vrapojnë partitë politike për të maksimizuar votën nëpërmjet atyre që punojnë edhe jetojnë jashtë. Kështu që do të mbetet për një bisedë tjetër edhe ta shohim së bashku edhe në kuadër të aktiviteteve politike. Faleminderit. Faleminderit.